Hijet e pemve u bën mburoj për rrezet e diellit, për të gjithë këta lapjan, që kanë ardhur enkas për ta inauguruar shtatorën e ish presidentit Ibrahim Lugova. Nën shoqërimin e këngëve patriotike e mundën pritjen, e cila mori fund me ardhin e familjes së ngushtë Rugova, por edhe liderve shtetëror, presidentes Vjosa Osmanit e kryeministrit Albin Kurtit. Ky i dyti nuk e tha as edhe një fjalë në këtë tubim, por e para u shpreh lumtur që ish presidenti Rugova u kthye tek njerëzit që tërë jetën i qëndruan besnik atij si arkitekt i shtetit të Kosovës. Sot Rugova po i kthehet llapit në bronz duke u bërë banor i përhershëm i Podujevës. Dy fjalë për të pati edhe pasardhësi i tij, ish presidenti Fatmir Sejdiu, i cili Rugovën e quajti frymëzim dhe krenari për të gjithë shqiptarët, kurse për llapianët pati edhe një mesazh. Të dashur llapian, let na shërbej kjo shtatore e president Rugova si kujtesë e përhershme për testamentin e tij politik dhe kombëtar, për të cilën nuk pushoi kurs punoi. Kryetari Podujevës Shpejtim Bulliqi u shpreh krenar që shtatorën e Rugovës e solli në Podujevë, krah figurave që dhanë shumë për Kosovën. Duke ngritur shtatorën ti në qendër Podujevës, krah për krah me shtatorët e figurave të tjera të shquara të rezistencës sonë kombëtare, si Alja Jepi, Zahir Bajaziti, Hakim Zemullahu, Ilir Kunshevci, Enlon Hoxha dhe shtatorën e Bacës Adem Demaci. E djali ish presidentit e bërë një urim në stilin e toatit. Zoti dhe të vazhdoj të bekojë Republikën e Kosovës dhe popullin e saj të mrekullueshëm, bashkë me mes tonë të përhershëm, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkësinë Evropiane. Shtatorja që u zbulua nga presidentja dhe kryeministri u përlurua për nder të 34 vjetorit të shpalljes së kushtetutës së Kaçanikut.